Ilir Ilirmeta fajsoj mungesën e demokracisë në vënd dhe punën e qeverisë për integrimin e vëndit në bashkimin e Europian. Dhe duke ju referuar rastit Beleri, a i shprej se nuk është qështje që me zdy shteteve. Dhe qështje Beleri është të reguesi më flagrant i kapjes së shtetit, i përdorimit kriminal të shtetit nga kryministri dhe nga qeveria. Për kreun e partijës të liris, integrimi vëndit në familje në madhe Europiane duhet të ishe kryer vite më parë. Ne kemi firmosur marveshën e stabilizim asocimit në vitin 2006 me bashkimin e Europian. Malizi dhe Serbia e kam firmosur pas nesh. Ndërko, Malizi i ka të qelu negociatat që në vitin 2012. Serbia i ka të qelu negociatat që në vitin 2014. Malizi i ka mbyllur përthuj se gjithë kapituit e negociatave. Edhe Serbia pjesën më të madhe të tyre ku jemi ne dhe që dhe kemi ne para Serbis dhe Malit Zi në këte aspekt. Kryetari përti së lirisi bëri këtë dokumente në një dalje për gazetarët ku foli për përbalimin e jetesës së pensionistove dhe i lacheve që i duhem për kurim, ndaj dhe për këtë forca politike që dreton, pritet të, të propozoj një nismë në ndim të rreth 700.000 personave të kësaj kategorie.